për vallëndes pas zotit Pietri dhe atij Kajmaku, ku edhe për zotin Babani pretendoni që ka qenë dënuar në Itali dhe Maqedoni, ai ka mbuar këto akuza. Do të ketë në ditën e vijim zbardhje të dokumenteve konkrete apo çfarë po ndodh, sepse ka patur edhe ndime që ka qenë një bllof me zotin Babani i Partisë Demokratike. Së pari më lejo misisht të bëj një kritik që ne nuk e kemi nisur nga Shkodra betejën tonë për largimin e personave me rekorde kriminale nga funksionet publike. Është një betejë e gjatë e Partisë Demokratike, e kurorzuar me miratimin me kërkesën tonë të ligjit dekriminalizimin vitin 2015. Janë larguar deri më sot mbi 300 funksionar publik të emëruar çuditërisht të gjithë nga një krah që është qeveria. Shkodra, Vora dhe Vau i Dejës janë vetëm tre rastet më të fundit zbuluara. Më lejoni t'ju kujtoj që i pyetur po nga ju, nëse unë nuk gaboj në memori apo nga ndonjë kolegi juaj, edhe Valdrim Pietri e mohoi fillimisht dënimin e tij për trafik droge në Itali, por më pas u detyrua të pranonte. Ajo që unë garantoj opinionin publik është që Partia Demokratike në momentin që bën një denoncim publik, ka arritur të verifikoj dhe të siguroj të gjithë informacionin e nevojshëm që vërteton akuzën apo denoncimin që bën. Sigurisht, nuk është detyre Partisë Demokratike të provoj të kaluarën kriminale të funksionari publik, kjo është detyre prokurorisë, prandaj ne jemi drejtuar prokurorisë përgjithshme për të kryer një proces ligjor, jemi duke pritur që ata ta bëjnë, por nuk do të presim në pafundësi. Besoj, brënda javës që vjen, për të më stënë në fillim të javës që vjen, çdo informacion dhe dokumentacion i disponuar nga najon do t'i bëhet prezent publikut. Nuk është prezentuar deri tani, jo se ne kemi dalë bluff, bluff do dalin ata që mendojnë se mund të fshehin kaluar në tyre kriminale, ne do t'i prezentojmë qytetarëve shqiptarë dokumentacionin e plot që disponojmë mbi këtë rast. Gjithmonë duke ndjekur strategjinë që e nxjerrjes aq informacioni dhe aq dokumentacioni sa ne mendojmë që është e nevojshme për këtë moment. Sepse unë mund t'ju siguroj që prokurorisë për rastin e Valdrim Pietrit apo Agim Kajmakut Vorës i kemi vënë në dispozicion më shumë dokumenta se sa kemi bërë publike. Dhe presim një përfundim nga organi prokurorisë për të vërtetuar gjithçka në mënyrë të pakundërshtueshme gjithçka kemi thënë deri tani. Të njëjtën strategji sigurisht dhe procedurë ligjore jemi duke ndjekur dhe me rastin e kandidatit Edi Ramës në bashkinë Vau të Dejës, Mark Babani apo 4 apo 5 emrat e tjerë, cilët ka përdorur në të shkuarën dhe që mendon se pas emrave të rrem mund të fshehë identitetin. Identiteti i një personi të dënuar nuk mund të fshihet më në Shqipëri sepse ka një kuadër të plot ligjor që garanton evidentimin e këtyre personave. Edhe nëse nuk e bën prokuroria e përgjithshme, do ta bëjmë ne me ndihmën e çmuar të partnerëve tanë ndërkombëtar. Pra po thonë që ato ju kanë ndihmuar në këto raste? Kjo nuk është diçka që unë e them për herë të parë, po ne kemi patur bashkëpunimin e partnerëve ndërkombëtar, jo në të gjitha rastet, në disa raste kemi arritur të sigurojmë dhe vetë, në raste të tjera sigurisht që kemi patur bashkëpunimin e partnerëve tanë ndërkombëtar, cilët një lloj si ne duan që në Shqipëri krimi i organizuar të mos fusë në dorë organet publike, kuvendin, qeverinë apo pushtetin lokal. Çfarë është kalendari? Për këto unë kam pyetur Mark Babanin, pyetjen do duhet ja drejtoni ati, nësa i hesht si që ka heshtur besoj gjatorve të pas ditës, unë do t'i përgjigjem kësaj pyetje me dokumentacionin për katës në ditët në vijim. Por së pari do duhet të testoni sinceritetin dhe vërtetësinë e një funksionari publik si që është edhe zotëria që drejton sot në mënyrë të palishme bashkinë e Vau të Dejës. Faleminderit. Faleminderit juve.